Shtrihen deri në Shtetet e Bashkuara hetimet e prokurorisë së Tiranës për skandalin e kompanisë Dhjetor. Hetuesit u nisin autoriteteve të shtetit Delaware letër porosi ku kërkojnë sqarime për mënyrën se si u regjistrua kompania Lajmeve. Pas skandalit me kompaninë Dhjetor, Konfindustria kërkon që me ligj të hiqet mundësia e marrjes së tenderave me fonde publike kompanive të regjistruara në parajsa fiskale pasi janë rrezik për ekonominë. Studentët vijuan edhe sot protestën e tyre në ditën e 12 të saj duke u grumbulluar përpara kryeministrisë, por me një numër dukshëm të ulët. Kryeministri Edi u bëri sërish apel të ulen në dialog dhe tha se nuk kërkon pazar me ta. Për shkak të motit keq në portin e Durrësit, puna është pezulluar prej 2 ditësh, ndërsa kapiteneria ka bllokuar daljen në det të anijeve të peshkimit. Moti i keq përfshin edhe rajonin ku janë shënuar aksidente në Zvicër, Itali dhe Serbi. Mediat britanike shkruajnë sot se vendi po përgatitet në fshehtësi për një referendum të dytë për Brexit. Kryeministria May e hodhi poshtë këtë mundësi duke akkuzuar Tony Blair se po minon negociatat me Bashkimin Evropian. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 15:30. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Shtrihen deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës hetimet e prokurorisë së Tiranës për skandalin e kompanisë Dhjetor. Grupi i hetuesve u ka nisur autoriteteve amerikane të shtetit Delaware letër porosi ku kërkon sqarime mbi mënyrën se si u regjistrua kompania Lajmeve pas zbulimit se me dokument të falsifikuara mori në Shqipëri 2 tendera me vlerë 30 milion euro. Hetimi 2 tenderave me vlerë 30 milion euro të fituara nga kompania Dhjetor është rrirë deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku është regjistruar kompania më me saj, Lajmeve. Grupi hetimor ka nisur drejt SBA-ve letër porosi ku kërkon informacione nga autoritetet ligjzbatuese të shtetit të Delaware'it mbi mënyrën e regjistrimit të firmës Lajmeve atje. Kjo pas konfirmimit se kompania ka falsifikuar firmën e sekretarit të shtetit të Delaware për datën e themelimit, si dhe të dhëna të tjera që kanë të bëjnë me bilancet e saj ndër vite dhe gjendjen financiare të saj. Skandali mund të jetë akoma më i madh, pasi prokuroria ka dyshime se edhe notarizimi i dokumentave në shtetin e Delaware'it të jetë falsifikuar. Ky procesi pas burimeve nga grupi i hetimit mund të jetë totalisht fiktiv dhe kjo pritet të verifikohet nga informacioni që do të mbrijë nga Shtetet e Bashkuara. Këto dokumenta janë përdorur nga përfaqësuesit e kompanisë Dhjetor fillimisht në fitimin e tenderit të OST për ndërtimin e linjës 220 kV Burrel Peshkopi me vlerë 12 milion euro. I njëjti dokumentacion thon burimet është përdorur edhe në tenderin e ndërtimit të lotit të parë të unazës së re me vlerë 18 milion euro. Prokuroria amerikane nga ana e saj është duke kryer një hetim për rastin, pasi falsifikimi i firmës së sekretarit të shtetit të Delaware'it dhe ajo e një noteri është krim federal dhe ndërshkohet rënd. Prokuroria e Tiranës regjistroi procedimin penal për 4 vepra: shpërdorim detyre, shkelje barazisë në tendera, falsifikim dokumentash dhe mashtrim. Hetuesit janë duke verifikuar edhe veprimet e autoritetit rrugor dhe operatorit të sistemit të shpërndarjes dhe disa prej tyre do të merren në pyetje. Para hetuesve do të japin deponimet të tyre të gjithë personat e përfshirë në 2 tendera. Deri tani në tenderat e kompanisë rezultojnë emrat e përfaqësuesit ligjor të Dhjetor, të noteres Gjevahire Braja dhe përkthyeses Shenda Kruja. Kjo e fundit nuk figuron në listën e përkthyesve zyrtar të Ministrisë së Drejtësisë, çka do të thotë se përkthimi i saj nuk është ligjërisht i vlefshëm dhe sipas zërit të Amerikës është specialiste e kompanisë Gener 2 të biznesmenit Bashkim Ulaj. Zëri i Amerikës raporton se është pikërisht Gener 2 e Ulajt pas skandalit me 2 tenderat me vlerë 30 milion euro dhe se Avdiol Dobi ka lidhje familjar me biznesmenin dhe se e ka transferuar adresën e tij në kullën Aba Business Center në pronësi të zotit Ulaj. Pas skandalit me kompaninë Dhjetor, Konfindustria kërkon që të ndryshohet ligji në mënyrë që të hiqet mundësia e marrjes së tenderave me fonde publike kompanive të regjistruara në parajsa fiskale. Sipas Gjergj Buxhukut, vendi ynë ka të pamundur të verifikojë këto kompani që janë rrezik për ekonominë. Skandali kompanisë offshore Dhjetor, që fitoi 2 tendera publik me dokumentacion të falsifikuar, ka nxitur Konfindustrinë të propozojë një ligj që të ndalojë pjesëmarrjen e kompanive të regjistruara në parajsa fiskale në prokurimet publike apo çdo lloj bashkëpunimi me agjenci shtetërore. Vendimarrja politike në përgjithësi, por edhe ekzekutive me çati, të sjellë një ligj në një seancë të jashtëzakonshme të Kuvendit të Shqipërisë,
në mënyrë që kompanive offshore të bëhet e pamundur që të lidhin kontrata me ente shtetërore. Mungesa e një sistemi të fortë drejtësie për Gjergj Buxhukun e bën edhe më të domosdoshme ndërmarrjen e një nisme të tillë. Institucionet gjyqësore në Shqipëri janë shumë të dobta. Institucionet ekzekutive të cilat janë të ngarkuara për ndjekjen e këtyre rasteve janë të dobta ose nuk dëshirojnë që të futen në investigimin, në ndjekjen e burimit të këtyre parave, që në shumë raste përdoren për pastrimin e parave dhe njëkohësisht për shmangen nga vettingu. Buxhuku thotë se nga kompanitë offshore dëmtohet jo vetëm ekonomia, por dhe sektorë të tjerë. Kërcënohet çdo sektor biznesi përfshirë dhe median. Qeveria thotë se kontrata me DHL Albania nuk i ka dëmtuar financat e shtetit, pasi do të sekuestrohet garancia që kjo kompani ka lënë kur është firmosur marrëveshja, por ndryshe mendon kreu i Konfindustrisë. Nuk mund të quaj fitim faktin kur qeveria është mashtruar 2 herë rresht. Tani është mashtruar ose vetë mashtruar, unë këtë nuk e di. Por fakt është që ne nuk mund të lejojmë që ngjarje të tilla kaq të rënda të përsëriten ekonominë shqiptare. Sipas Buxhukut, kompanitë Guack kanë shtrirë aktivitetin e tyre në sektorin financiar, bankar, hidrokarbureve, infrastrukturës dhe teknologjisë. Do të flasim tani për protestën e studentëve që sot shënoi ditën e 12 të saj, edhe sot një numër i vogël studentësh u grumbulluan përpara kryeministrisë ku kërkuan plotësimin e 8 kërkesave të tyre. Protesta e studentëve vazhdoi edhe këtë të diel përpara kryeministrisë. Në ditën e 12 të protestës, numri i studentëve ka rënë dukshëm dhe është rritur numri i qytetarëve në mbështetje të tyre. Megjithatë, ato studentë që pyesim shprehen të vendosur për të shkuar deri në fund kësaj kauze. Kauza jonë është më e fortë se kur edhe nuk do të shuhet derisa ne të arrijmë qëllimin tonë, të plotësojnë 8 kërkesat. Për plotësimin e 8 pikave do rrim këtu. Besoj mesazhi është dhënë, në shkollë nuk ka, në fakultete nuk ka, as në zonës më. Kemi rastin e Kolumbisë me protesta. Qeveria akordoi 1.4 miliardë euro për studentët, vetëm me protesta, s'ka dialog. Çfarë pritet të ndodhë të hënën? Kemi kërkuar çdo prindi, çdo pedagogu, çdo njeri që ndjen veten qytetar të Shqipërisë, na bashkohet për kauzën e studentëve. Nesër presim të na bashkohet gjithë Shqipëria apo pa parti politike. Këshillet studentore kanë lajmëruar se të hënën prej orës 11:30 deri në 14:30 do të zhvillohet protesta kombëtare e studentëve shqiptar. Edhe sot, kryeministri Edi Rama u bëri sërish apel studentëve të ulen në dialog me disa postime në rrjetet sociale. Kreu i qeverisë ka përsëritur se qëllimi i tij nuk është arritja e një pazari, por ulja në dialog. Kryeministri Edi Rama u ka bërë sërish apel studentëve të ulen në dialog. Në një postim në Twitter, kreu i qeverisë heq një paralele mes protestës së studentëve dhe aksionit politik të opozitës. Si jeni luli, po atëherë pse bëni eksaktësisht si luli, që futet në çadër e bërtet. S'dua dialog, plotëso kërkesa se s'dal nga çadra. Ikë nga kuvendit e bën të njëjtën gjë, plotësoi se s'vi. E pastaj në fund vetëm humbet. Kush ju kërkon pazare? Unë jo një herë, as negociata, dialog. Në një tjetër koment në rrjetet sociale, Rama solli një foto nga një protest studentësh amerikanë që kërkuan dialog dhe transparencë. Sipas tij, në këtë mënyrë ata i ulën autoritetet në bisedime dhe arritën një marrëveshje të favorshme. Rama përdori dhe një shprehje të ish-zonjës së parë amerikane, Eleanor Roosevelt, duke u dërguar një tjetër ftesë studentëve për dialog. Ne duhet të përballemi me faktin që ose duhet të vdesim të gjithë së bashku ose do të mësojmë të jetojmë së bashku dhe nëse kemi ndërmend të jetojmë, duhet të dialogojmë. Është apeli i kreut të qeverisë për studentët që protestojnë. Dhjetra banor të fshatit Gjavzotaj në Durrës protestuan paraditën e sotme për gjendjen e infrastrukturës. Në shenjë proteste ata blokuan për 15 minuta me kazanët e mbeturinave rrugën nacionale Durrës-Shijak. Ata kërkuan që të rehabilitojë rruga që lidh Gjavzotajn me Durrësin, e cila është tejet e amortizuar. Kjo nuk është protesta e parë që ata kanë bërë pikërisht për këtë çështje. Ka përfunduar në orët e para të mëngjesit sotëm procesi i numërimit të votave për zgjedhjen e anëtarëve të rinj të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Në mesditë ka nisur edhe për llogaritja e votave, por ende nuk ka një njoftim për fazën ku ndodhet ky proces. Kuvendi Kombëtar votoi të shtunën për përzgjedhjen e 170 anëtarëve të tij të rinj nga lista prej 350 kandidatësh. Disa prej emrave njoftuan tërheqjen nga lista, ku mungonin Josefina Topalli, Ridvan Bode, Gencer Uli, Astrid Patozi, Malinda Bregu dhe Eduard Selami, që kërkuan dorëheqjen e Bashës në vitin 2017.
Ra në sy rikthimi i Gazmend Oketës, Aleksandr Biberaj, Dashamir Sulës dhe Selami Xhepës. Në punimet e kuvendit kombëtar nuk mori pjesë as themeluesi i Partisë Demokratike Arbeni Mami, i cili e quajti mbledhjen si antistatutore. Do të flasim tani për motin e keq që ka përfshirë prej 2 ditësh zonat bregdetare. Në portin e Durrësit puna është pezulluar, ndërsa kapitaneria ka bllokuar daljen në det të anijeve të peshkimit dhe atyre tregtare. Moti i keq me reshje shiu ka shkaktuar probleme në portin e Durrësit. Prej 2 ditësh është pezulluar dalja në det të anijeve të peshkimit dhe atyre tregtare të tonazhit të ulët dhe të mesëm. Deti i dallgëzuar që arrin deri në 6 ball, era e fortë dhe rreshjet e shiut janë bërë pengesa edhe për aktivitetet të tjera në portin e Durrësit. Përpunimi i mallrave u ndërprej vazhdimisht, ndërkohë që vështirësi kanë hasur në lundrim anijet e mëdha tregtare, si edhe tragetet e pasagjerëve. Këta të fundit mbërritjen apo nisjen nga porti e kanë bërë me disa orë vonesë. Si pasojë e rreshjeve intensive të shiut edhe disa rrugë të qytetit u përmbytën, duke krijuar kaos kryesisht në qarkullimin e automjeteve. Sipas sinoptikanëve, diela dhe hëna do të cilin përkohësisht një ndërprerje të rreshjeve të shiut, të cilat pas të martës, ato do të jenë prezente në veri perëndim dhe në qendër të vendit. Edhe këto ditë fundit të dhjetorit do të mbyllen me temperatura 3 deri në 4 gradë mbi normalen. Dëbora e dendur dhe ngricat është bërë shkak për 2 aksidente të rënda në Serbi dhe Zvicër që i kanë marrë jetën 4 personave dhe kanë plagosur 80 të tjerë. Në aksidentin e shënuar në Zvicër janë regjistruar edhe 2 shqiptarë të plagosur. Dëbora e dendur që ka mbuluar Ballkanin dhe Europën qendrore i ka gjetur të papërgatitur drejtuesit e automjeteve, duke bërë shkak për të paktën 2 aksidente të rënda me viktima. Këto pamje i përkasin një aksidenti të orëve të parat mëngjesit në një autostradë pranë Nishit në Serbi. Një autobus doli nga rruga për shkak të ngricave dhe u përmbys, duke i marrë jetën 3 personave duke plagosur 35 të tjerë, 4 prej cilëve në gjendje të rëndë. Autobusi ishte nisur nga Shkupi drejt Vjenës. Ndërsa këto pamje janë të një tjetër aksidenti në një autostradë pranë Zyriut në Zvicër. Një autobus rëshkiti dhe u përplas me trafikndarëse të autostradës duke i marrë jetën një gruaje 44 vjeç e duke lënduar 44 pasagjerë të tjerë. Mediat zviceriane shkruajnë se 2 prej të plagosurve janë shqiptar, por identitetet nuk bëhen të ditur. Dëbora ka shkaktuar probleme në qarkullimin rrugor edhe në Itali, Maltëzi, Maqedoni e Bosnjë-Hercegovinë. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Kalojmë në Serbi, atje ku opozita ka protestuar sërish kundër presidentit Aleksandr Vučić. Ata akuzuan kreun e shtetit për vendosjen e diktaturës pas dhunës ndaj ish negociatorit serb për Kosovën, Borko Stefanović. Dëbora nuk ka penguar opozitën serbe të protestoj kundër qeverisjes së presidentit Aleksandr Vučić. Në krye të saj, lideret e opozitës nga liberalët e nacionalistët e deri tek ish presidenti Boris Tadić. Vučić është diktator, thanë ata, por edhe nga opozita nuk munguan parullat për Kosovën. Pre svega zato što Dallojmë shumë sepse opozita serbe nuk dhunon kundërshtarët e saj. Mendojmë se qeverisja nuk mund të bazohet në gënjeshtra dhe kontroll të plotë të mediave. Nuk do të lejojmë që populli ynë të mos di asgjë se sa vidhet këtu dhe të mos informohet rreth bisedimeve me Kosovën. Stefanović beson se Serbia në krye me Vučić mund të bëjë vetëm marrëveshje të dëmshme dhe befasuese. Mi bismo svakako nastavili pregovor. Ne do të vazhdonim gjithsesi bisedimet dhe nuk do të lejonim që dhuna të jetë zgjidhje për asnjërin palë. Nuk ka mënyrë tjetër veç bisedimeve, pavarësisht se sa zgjasin. Të gjejmë shembuj pozitiv mes popujve tanë dhe t'i promovojmë. Presidenti serb Aleksandr Vučić i ka ofruar opozitës të shkojnë në zgjedhje të jashtëzakonshme për shkak të protestave kundër tij. Hidroseferi, tvklan, Beograd.
Kalojmë me informacionet tona në Maqedoni, atje ku ambasadori francez ka kërkuar nga klasa politike të tejkalojë ngërçin dhe të zbatojë marrëveshjen e Prespës për emrin. Ai tha se kjo marrëveshje do të integrojë vendin në NATO dhe Bashkimin Evropian. Ndjekim në vijim raportimin e kolegëve të Klan Maqedonisë. Kristian Timonie, ambasadori Francës në Shkup, thotë se zbatimi i reformave dhe marrëveshja e Prespës me Greqinë lidhur me emrin do të bëjnë të kapshëm integrimin euroatlantik të Maqedonisë. U arrit marrëveshje e Prespës, të cilën ne mbështesim dhe që duhet të hapë dyert për në NATO, por po ashtu do të evitoj veton greke për çeljen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian. Sipas tij, tani është koha që gjithë shoqëria, veçmas partitë parlamentare, të zgjohen dhe që të tejkalohen ngecjet në thellimin e reformave që deputetët, sidomos ata të opozitës, të bëhen pjesë e procesit për ndryshimin e vërtet strukturor e cilësor të jetës politike. Që të mund të ndodhin ndryshimet, ishte e domosdoshme të zëvendësohen njerëz në administrat, por a u bë ky ndërrim i kuadrove në bazë të kompetencave ose ndoshta të përkatësisë politike, nuk e di, kjo vazhdon të mbetet çështje e hapur. Thot ambasadori francez duke pranuar se dyshon në partizimin e ri të administratës në Maqedoni. Mediat britanike shkruajnë sot se vendi po përgatitet në fshehtësi për një referendum të dytë për Brexitin, gjithsesi kryeministra Theresa May e ka hedhur poshtë këtë mundësi duke reaguar ashpër ndaj pararendësit të saj Tony Blair, që sipas Mayt po minon negociatat me Bashkimin Evropian. Qeveria britanike po përgatitet fshehurazi për një referendum të dytë për Brexitin. Të përditshme prestigjioze britanike si Sunday Times dhe Mail on Sunday citojnë burime pranë qeverisë që thonë se numri 2 i qeverisë, David Lidington, dhe shefi i kabinetit të kryeministres Gavin Barwell kanë zhvilluar takime me dyert të mbyllura gjatë orëve të fundit me ministrat. Referendumi i dytë për Brexitin shihet si një ndër mundësitë më të mira që qeveria të tërhiqet nga vendimi për daljen nga Bashkimi Evropian, pasi marrëveshja e arritur me Brukselin ka pak gjasa të miratohet në parlament, duke rrezikuar atë që është quajtur si katastrofë financiare për vendin. Theresa May e ka mohuar publikisht mundësinë e referendumit dhe reagoi ashpër ndaj të njëjtës thirrje të ish-kryeministrit Tony Blair. Po luftoj për një marrëveshje të mirë për Britaninë dhe do të vazhdoj ta bëj, por dua t'i them Tony Blairit që shkon në Bruksel dhe përpiqet të minojë negociatat tona duke mbështetur referendumin e dytë, se është fyrje për postin që ka mbajtur dhe për njerëzit të cilëve u shërbeu. Të premten ish-kryeministri Blair kërkoi publikisht të jepet fund përpjekjeve për daljen nga Bashkimi Evropian dhe të organizohet një referendum i dytë, duke shprehur besimin se rezultati do të jetë i kundërt nga ai i 2016-s, ku rreth 52% e votuesve mbështetën daljen e Britanisë nga Unioni. Presidenti rus Vladimir Putin kërkon vendosjen nën kontroll të rrept të muzikës rap dhe hip-hop, sipas tij këto lloj rrymash janë degeneruese për shoqërinë dhe rrezikojnë ta çojnë Rusinë drejt shkatërimit. Hip-hopi dhe repi janë degeneruese për shoqërinë, sipas presidentit rus Vladimir Putin, ndaj duan kontrolluar rreptësisht për të mos u ndaluar plotësisht. Këtë direktivë shefi i Kremlinit ja dha Ministrisë Ruse të Kulturës gjatë një takimi në Shën Pjeterburg. Repi dhe format e tjera muzikore moderne bazohen në 3 shtylla: seksi, droga dhe protesta. Jam i shqetësuar më tepër për drogën. Kjo është rruga drejt degenerimit të një kombi. Sipas kërkesës së Putinit, Ministria Ruse e Kulturës duhet nisë të kontrollojë të gjitha këngët e këtyre rrymave dhe koncertet dhe të ndalojë ato që konsiderohen degeneruese për shoqërinë. Putin nuk i ka pasur mirë punët me reperët. Në fillim të këtij muaji, policia ruse arrestoi reperin e famshëm Husky, që ka bëri të dështojë koncertin e tij në Krasnodar, ku sipas autoriteteve parashikoheshin akte ekstremizmi. Në tekstet e tyre, shumica e reperëve rus shprehin protestën kundër qeverisë, si në rastin e vajzave të grupit Pussy Riot, të konsideruara armike të përbetuara të Putinit. Dhjetorin e karrierës së tij, Enrico Iglesias do ta kurorëzojë përmes një turi botëror ku do të këndojë edhe hitet më të njohura. Personazh ikon mes këngëtarëve më influent të muzikës pop, Enrico Iglesias feston 20 vitet karrierës së tij me një super show të titulluar All the Hits Live. I 11 tur botëror, Iglesias do të këndojë super hitet ndër vite, mes të cilëve Bailamos, Hero apo Be With You.
Me 100 milion këngë dhe albume të shitur, 197 çmimeve së cilëve Grammy, Billboard Awards dhe World Music Awards, Në turin e fundit botror Sex and Love, Enrique Iglesias performoi përpara 1,5 milion fansave me një total prej 100 koncertesh. Fustanet e gjatë dhe veshjet elegante janë propozimi i stilistëve për festat e fundvitit. Kjo është periudha kur femrat nisin të mendojnë se çfarë do të veshin për Krishtlindje dhe vit të ri. Bashkë me dritat, atmosferën festive dhe darkat, një prezantim dinjitoz bëhet i domosdoshëm. Stilistët për këtë fundvit sugjerojnë fustanet e gjatë, simboli elegancës, dhe për ta bërë sa më shik, materiali preferuar është veluti ose kadifja rafinuar. Gjithmonë në modë mbetet edhe dantela, e cila të jep një pamje të sofistikuar, luksoze dhe intriguese. Një alternativë shumë e mirë janë edhe kostumet, xhaketë dhe pantallona, të pasuruar me materiale mëndafshi apo bizhuteri. Dhe ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion Lajmeve. Bashkë miropafshim.